i mundur pa 5 vendet mosnjohse të BE-s ndaj Kosovës. Rrugëtimit për procesin e integrimit të Kosovës në BE, pritet i pri një vizite zëvendës kryeministrit të par, Besnik Bislimi gjatë këti muaji në Suedi. Në vizit, pritet të diskutohet për shqyrtimin e aplikimit të Kosovës për antarësimin në bashkimin evropian. Këshilltari zëvendës kryeministrit, Klisman Kadiu, ka thënë se aplikimi Kosovës për marrën e statusit, vend kandidat për antarësim në BE, ka marrë mbështetje të gjithë të shteteve antare dhe institucioneve të BE-s, për çka janë në kontakt të vazhdueshëm me shtetet partnere, veçmas me Suedin, e cila mban presidencën e këshillit të BE-s deri në qershor. Gjatë këti muaj e pritet që zëvendës kryeministri Bislimi të ketë dhe një vizit në kryeqendrën suedeze për të forsuar bashkëpunimin tonë dhe rrugën për para të Kosovës në proceset e integrimit evropian. Hopat për para dhe rruga tutje në integrimin e Kosovës drejt BE-s janë biseduar dhe në takimin e fundit me komisionerin Varheli. Ne jemi optimist e presim që të ketë zhvillime pozitive brenda këti viti dhe të vazhdojmë të bëjmë në vijim hopat të rëndësishëm në rrugëtimin tonë drejt bashkimit evropian. Mirë po ndryshe këtë proces e shohin njësit e proceseve integruese të BE-s dhe dy partit opozitare, PDK dhe LDK, të cilët konsiderojnë se rruga e Kosovës në bashkimin evropian varet nga dialogu Kosovë-Serbi dhe 5 vendet mosnjohse të Kosovës. Deputetja e PDK-s, Ariana Musliu Shoshi, thot se aplikimi për antarësim në BE është bërë vetëm sa për foto në rrjetet sociale, pasi shqyrtimi dhe pranimi aplikacionit, nuk është i mundur pa 5 vendet mosnjohse të BE-s ndaj Kosovës. Këto aplikime për antarësime bëhen sa për foto në Facebook dhe në rrjetet tjera sociale. Asnjë antarësim i Republikës sonë nuk ka mundësi të bëhet nëse nuk kemi një dritë të gjelbërt nga shtetet që janë me fuqi botërore e që shumë prej tyre janë shtete mike të Republikës sonë. Skeptike për shqyrtim të aplikacionit të Kosovës gjatë këti viti, është edhe deputetja e LDK-s, njëherësh edhe kryetare Komisionit për Integrime Evropiane Rezarta Krasniqi. Të gjitha proceset tjera integrusi janë të lidhura me marrëveshjen e orit, që pa implementimin asaj marrëveshje nuk do të ketë hapa tjerë tutje lidhur me procesin, siç është Këshilli i Evropës, antarësimin e Këshillit të Evropës, antarësimin e Bashkimit Evropian, e po edhe çështën e liberalizimit të vizave tani ka mbetë në Parlamentin Evropian dhe që presim shumë shpejt të përfundojë edhe ky proces, por procesat e tjera janë lidhur ngushtë me procesin e dialogut. Në anën tjetër njohësi integrimeve evropiane, Doraja Timeri thot se aplikimi Kosovës për antarësim në BE më shumë ka qenë strategjik për të treguar orientimin pro-perëndimor, pasi sipas tij realisht është ditur se aplikacioni Kosovës nuk do të merret parasysh për një kohë. Trajtimi i aplikacionit Kosovës nuk do të merret së paku parasysh edhe për një kohë. Dhe fakti se vetë Kosova ka aplikuar aty ka qenë më shumë strategjik dhe treguesi orientimit se sa realisht një pritshmëri që të merret në trajtim kërkesa saj. Me 15 dhjetor të vitit të kaluar, Kosova ka dorëzuar aplikacion për antarësim në Bashkimin Evropian nën presidencën çeke. Prej 1 janar deri me 30 qershor të këtij viti, presidencën e Këshillit të BE-s e mban Suedia, kurse në gjysmën e dytë të vitit, presidencën e BE-s do ta ketë Spanja.